dha, dhe madje i bashkohem deklaratës ministrave të qeverisë se nuk ka asnjë shqetësim apo dyshim se këto mund të përfundojnë det. Me që jemi të dy deputet të qarkut Elbasan. Tani Zoja Açka, gjithve jam këtu bashkë me kolegen time Elda Hoti, e cila në fakt si përfaqësuese i qytetarëve sot në orën 10 do duhet ishte bashkë me grupin parlamentar në seancë plenare, por në mënyrë krejtësisht qesharake, në mënyrë që fakt diskrediton besimin dhe integritetin e strukturës posaçme, prokurisë posaçme, ishte thirrur në SPAK, sepse Elisa Spiropali, përfaqësuesja e Plum Gjokës, dhe SPAK-u këto e di shumë mirë, në kuvendin e Shqipërisë, kishte ndjerë një aromë të keqe. Dhe këtë kishte ardhur fillimisht ta nuhaste përfaqësuesi i bandës Elbasanit, drejtori i përgjithshëm i policisë, dhe këtë SPAK-u e di shumë mirë, nuk ka nevojë t'ia them unë, që Ilir Proda është absolutisht i emruari i bandave të Elbasanit në kryet policisë shtetit, më mirë se unë e ka të provuar SPAK-u, dhe mbi bazën e nuhatjes që Ilir Proda apo banda Elbasanit kishte bërë në seancë plenare, sot kolegës time ju morë 30 minuta ko për një çështje qesharake. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka paditur vjedhjen miliona euro të aferave të kësaj qeverie, duke nisë nga inceneratorët, ku është i përfshirë Erjon Veliaj, dhe kemi 4 vite që nuk marrin përgjigje, e duke përfundu të Belinda Balluku, me vjedhjen 180 milion euro, e cila ende SPAK-u nuk ka gjetur kohë për ta thirrur dhe për ta pyetur se ku kanë shkuar 180 milion euro. Unë e kuptoj që disa duan të japin mesazhin, disa prokuror që janë shërbim të Edi Ramës. Madje deri aty sa i shërbejnë propagandës së Edi Ramës. Por të arrin deri pikën, sa të bëjnë qesharak, për të hargju kohën e tyre, të çmuar me çështje qesharake, me nuhatje të Plum Gjokës, apo të bandave të Elbasanit, kjo pastaj vë në pikpyetje të gjithë besimin tek e gjithë trupa e prokurorve. Pa dyshim që policia e shtetit nuk ka asnjë lidhje me seancën plenare. Dhe SPAK-u do duhet kishte marrë nën hetim policinë e shtetit që futet në ambientet e kuvendit Shqipërisë dhe ka një kallëzim të bërë nga ana jonë që pret atje, por nuk ka prioritet për SPAK-un, me sa kuptojmë, sepse prioritet për SPAK-un është të mbështesë drejtorin e bandës Elbasanit në kryet policisë shtetit. Prandaj dhe e shfrytëzoj këtë hapësirë për t'i bërë thirrje prokurorëve të përqendrohen në misionin për cilin kushtetuta i ka ngarkuar, që është lufta ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit madhor. Kanë mjaftueshëm çështje të krimit organizuar dhe korrupsionit galopant kësaj qeverie, sa nuk do duhet kënë një sekund ko për të humbur me çështje qesharake. Sepse besoj bini dakord gjithë që është një çështje qesharake. Ka nuhat Igli Hasani edhe ky Ervin Hoxha, sa se emrin si adim, së është thjesht edhe Ulsimanja, së është thjesht ushtari bandave Durrësit, ka nuhatin e tyre ja kam përcjell prokurores që nuk ja kujtoj emrin, që ka thirrur sot kolegen, dhe është bërë qesharake. Është bërë qesharake. Nuk mund vije dot SPAK-u në lëvizje nga policia e shtetit kundër deputetëve të Republikës Shqipërisë.
nëse deputetët kanë një problematik, është Garda e Republikës që raporton sipas ligjit, jo policia e shtetit. Dhe cili do që ka firmosur ato paçavure që Elda Hoti pasi rrezikoi veten e vet, kishte rrezikuar dhe jetën e Elisa Spiropali, pra u vet fliu Elda vet, e pastaj në tentativet flijimi rrezikoi dhe jetën e Plum Gjokës në kryet kuvendit, që të hargjën kohën me çështje idiote. Këto janë çështje idiote. Nëse duan të bëjmë punën, të thrasim Belinda Ballukun. 50 milion euro i ka vjedhur me tunelin e Llogaras, 180 milion euro i ka vjedhur me aferën e shitbleries së energjisë. Nëse duan të bëjmë punën, të thrasin Erjon Veliajn. Pa tjetër, dhe ta jo jemi duke mbledhur të gjitha të dhënat për ta çuar dhatën në spak. Por me sa duket spaku, që nga i zënë me nuhatje. Ne nuk e dinim që i këshim dhënë besim e i paguam prokurorët për të nuhatur. Ne e dim që i kemi mandatuar dhe i paguajmë për të luftuar korrupsionin dhe për të luftuar krimin organizuar. Nëse do të ishin në kryet detyrës, dje kam thënë për policin, sot pa e them për spakun. Nëse do të ishin në kryet detyrës, policia, që nuk do ishte marrë pen nga bandat, dhe spaku, nuk do kështë ndollur masakra në mes të Shkodrës. Njëri nga viktimat, vetëm 3 javë më parë, ka denoncuar një atentat të dështuar në qendër të Shkodrës. A mund të thoni çfarë bëri policia e shtetit për të identifikuar autorët e asaj tentative? Nëse autorët do të ishin identifikuar, sot nuk do këshin vdekur 3 qytetarë dhe një tjetër të luftonte me jetën gjatë këtyre 24 orëve. Dhe këtu do duhet fokusohet puna. Jo të tallen me publikun, as bëjnë se kur po intimidojnë opozitën, se nuk intimidojnë dot askën, se sa kohë kemi shkelur ligjin. Nuk kemi vjedhur as me 5D e as me incinerator. Nuk kemi vjedhur as me shitblerje energjie e as me tuneli Llogaraje. Absolutisht as nuk intimidohemi, as nuk trombemi. E sa herë të na thrasin, do shkojmë edhe do tallemi siç është tallë fakt sot, edhe kolegja, sepse është realisht për t'u tallur. Teksa ju faktisht në jashtë kuvendit, brenda sallës, Sonja Spiropali ka pasur një ofertë për opozitën, ajo ju ka thuar që të ulemi bashkërisht, qoftë edhe në konferencën e kryetarëve, për të gjetur një mënyrë për të rikthyer opozitën në kuvend. Kush e kishte bërë këtë, Plum Gjoka? Unë nuk kam qenë në IEVP në Fierit dhe nuk kam patur mundësi që të atakoj Plum Gjokën. Me sa duket, i pasa transmituar një mesazh zonjës që ju flisni, por me Plum Gjokën dhe me zëllëncit e ti, ne nuk komunikojmë, Elda. Ne jemi përballë krimit organizuar, zonja ka vendosë të bashk veproj me krimin e organizuar. Jemi dy botë të ndryshme. Nuk na lidh asgjë me përfaqësuesit e krimit. Edi Rama mendon që është harruar fakti që si drejtues i qarkut të Durrësit, si kryetari i Partisë Socialiste, kishte ekzekutuar një urdhër të një prej bandave më të rrezikshme në Durrës. Dhe kjo është një gjë alarmante, që bandat t'i caktojnë kryeministrit kush do jenë deputetët, çfarë numri do kenë në listë dhe të rezultojë eksaktësisht ashtu siç është kërkuar nga banda. Keni dëgjuar ju të flasin një fjalë? Fshihet sa herë kapet në afera korruptive, sa herë kapet në bashkëpunim me krimin organizuar, fshihet. Do duhet japi llogari qytetarëve Durrësit. Pse ju nënshtrua vullnetit? Pse ju nënshtrua vullnetit të bandave të Durrësit dhe nuk ju nënshtrua vullnetit strukturave legjitime Partisë Socialiste? Ne kemi respekt për socialistët e Durrësit. Unë kam bindjen e plot që strukturat e Partisë Socialiste në Durrës kanë gjithë kapacitetin për të identifikuar kandidatët e tyre në listën e kandidatëve për deputet. Nuk ka asnjë arsye që hapësirën dhe kontributin e tyre brenda Partisë Socialiste t'ia zërë njëra band apo banda tjetër. Njëra thoshte numri 3, Ilir Ndraxhi thoshte, banda tjetër thoshte, Ilir Ndraxhi numri 5.
E mbani mend apo jo? I kemi thënë ne këto me zot lart. Na kanë akuzuar për shpifje, si për çdo akuzë të vërtetë që ne kemi bërë gjatë këtyre viteve, na kanë thënë shpifje. Dhe kur koha e provon, fshihet. Dhe e dini pse fshihet, se nuk thot dot hëngrë ndardha mas shpinës time, se këtë e ka firmos vet. Dretus politik i Qarku Durrësit ka qenë vet. Firmën për çuar emrat në KQZ e ka hedhur vet. Vulën në dokument ja ka vënë vet. Pra këtu dardhat i ka hëngër vet. Vetë se e ka ndarë kokrën gjysëm, gjysmën e ka ngrën ai, gjysmën e ka ngrën banda e Durrësit. Edhe në rastin e Shijakut, për njëta situatë, gjysmën e ka ngrën ai, gjysmën e ka ngrën banda e Shijakut. Që kështu, më vjen keq që ju më përcillni mua mesazhe të plumb gjokës, të plumb gjokës për mes gojës Elisa Spiropalit. Unë po të kisha nevoj për dialogu me plumb gjokën, kësha shku një EVP-n e Fierit, ati është. Dhe bërë që ta kuptën dhe qytetarët, sepse kjo është një akuzë e juaj, e përhershme përmendja e plumb gjokës në raport me Elisa Spiropalin, kryetarin e KUVN-it. Nuk i shpjegoni qytetarët... Po pse bën se kur se di ti, Osman? Pse bën se kur se di? Po dhe publiku e di, mos ja qani alin publiku, publiku, edhe pse shpesh media nuk zjell t'ja thot, arrita kuptoj vet, edhe ka informacionin e plot se kush është i lidhur me kë, kush i shërben kujt, e ka informacionin publiku. Po mirë, Elda, këto deputetët që i cakton banda janë përfajsues të qytetarve. Apo gënjeun, numri 3 i listës Durrësit, a ishe diktuar nga Hajri, nga banda Hajri, që akuzohet për coptim, e për vrasje, e për rëmbim, e për trafik droge, e për çdo krim të rënd të kryer brënda dhe jashtë vëndit. A është e vërtet kjo? Apo gënjeun që në përgjimet zyrtaret prokuris, banda e Avdylajve kërkon të deputet, i lirë Dragjin si e ka, që t'i jepte 10-0 rezultat spektakolar Partisë Socialiste në Durrës. Edhe këto e sa jova unë. Pra këta nuk janë përfajsus qytetarëve. Nëse po më thua pse ne kemi përfajsuar qytetarët në kuvënd, e kemi bërë dhe do vazhdojmë ta bëjmë. Nuk kemi nevoj as naftoj plumb gjoka, për mes gojës Elisa Spiropalit, as na njoftojnë Avdylajt për mes Ilir Ndraxhit. Ne jemi përfajsues të 730.000 qytetarëve dhe do të bëjmë detyrën tonë në kuvend si që kemi bërë. Gjithmonë me vërtetësi dhe duke i shërbyer interesit publik. Nuk presim ne as naftojnë, as na thonë hecni, as na thonë ikni, as i dëgjojmë, as i kemi dëgjuar në erë. Faleminderit. Kemi ndjekur pra kështu zotin Bardhi, kreu në grupit parlamentar të partisë.